Jemi këtu në ambjentet e muzeut të shkollës së mesme të Sarandës, Hasan Tansini. Para një viti, këtu ishte planifikuar nga bashkia dhe nga vetë shkolla që të organizohesh festimi i 60 vjetorit, një fest që është bërë traditë çdo 10 vjet të organizohet në ambjentet e shkollës. Por pandemia bëri që ajo të mos zhvillohesh për arsye të mos grumbullimit të nxënësve në përmasa të mëdha. Megjithatë, në muajin korrik të vitit kaluar, presidenti i Republikës ka zbritur në Sarandë dhe ka dekoruar shkollën për punën e saj 60 vjeçare me titullin e lartë kalorës si urdhri të flamurit. Dhe ai ishte një vlerësim për punën e qindra dhe mijëra nxënësve, të mësuesve, po dhe të komunitetit arsimdashës të qytetit të Sarandës. Këtu neve jemi në, siç thash, në ambjentet e muzeut, i cili është ndërtuar fillimisht në vitin 1980 dhe është restauruar në vitet 90, 2000 dhe 2011. Tashti, kur kanë kaluar edhe 11 vjetë që nga festimi i 50 vjetorit, shkolla mendoj që të bëjë një restaurim të tia. Ka kërkuar ndihmën e bashkisë dhe me, si që shikoni këtu janë dhe punojnë që të drejtorisë shërbimeve të bashkisë që ndihmojnë me investimet që ka dhënë bashkia, dhe me donacionet të cilat kanë dhënë ish nxënës, biznesmen, arsimdashës të qytetit të Sarandës. Jemi në dy faza. E para njerë nga ana vizuale, si që mund të shikoni, kërkon jo lyerje, vendosje dritash të tjera, standa të reja, dhe kemi në plan të marim dhe dy vepra artistike, si që shtatorja e dietarit të shquar Hasan Tansini dhe një piktur në Hasan Tansini që i kushtohet pikërisht nxënësve të kësaj shkolle. Kryesisht këto 3-4 muaj është punuar në rregullimin e përmbajtjes dhe pasurimin e muzeut me dokumenta të reja. Kemi gjetur dokumenta që nga viti 1933-34 ka qenë shkolla plotore e Sarandës, dhe kemi dëftesa originale ose dëftesë të nxënësve të parë të shkollës stadvjeçare. Pra, e kemi zgjeruar gamën e përmbajtjes të këtyre dokumentave që neve kemi grumbulluar këtu në Sarandë. Gjithashtu, është bërë një rinovim i të gjithë albumeve fotografik të nxënësve, mësuesve dhe të veprimtarive të ndryshme që ka zhvilluar kjo shkollë. Puna më e mirë që kemi bërë këtë kohë ka qenë ekspozimi i dokumentave autentike, të cilat mund t'i vlejnë çdo vizitori të muzeut që mund të vijë këtu dhe të shikojë të gjitha dokumentat që bëjnë fjalë për historikun e kësaj shkolle 60 vjeçare. Ne vepsuam një humbje në vitin 2014, kur u bë një vjedhje këtu, janë vjedhur dhe medaljet e shkollës, është vjedhur televizori, kishim një këngë digital, dhe sot me kontributin e vetë nxënësve dhe të bashkisë do të merret një televizor dhe secili nxënës dhe secili vizitor mund të vijë këtu të shikojë të gjitha filmimet pas vitit 1990 dhe fotografi janë rreth 6000 që mund të vijë dhe të shikojë në mënyrë digjitale të gjitha. Pra, jemi munduar që ta modernizojmë dhe të japim përmasa ashtu siç kanë gjitha muzeet në botë. Kuptohet në mënyrë kështu modeste do të them, pra që historisa ka kjo shkollë. Janë grumbulluar si këtu të gjitha vlerësimet e shkollës, kupa, medalje, fletën deri, diploma, flamur, të cilat i japin një pamje tjetër. Tashti kemi senati i shkollës të bashkëpunim me kolektivin e mësuesve dhe bordin e prindve, ka bërë një ftesë për bashkëpunim për shumë biznesmen, për shumë ish prindër të cilët mund të ndihmojnë me donacione për ndërtimin dhe restaurimin sa më mirë të këtij muzeu. Siç shikoni edhe në atë tabelën atje në fund, është një ftesë që është bërë, janë dhe emrat e të gjitha atyre prindërve, nxënësve, ish mësuesve, të cilët kanë kontribuar me fonde financiare të cilat i disiplinon dhe i menaxhon një bord i nxënësve dhe i mësuesve dhe merr ato gjëra që i nevojitën këti muzeu. Kjo punë do të vazhdoj, besoj, deri nga muaj qershor, dhe shpresojmë që atëre kjo muzeu të jetë i vizitushëm dhe të ketë akses në gjitha grupe turistike që vinë në Sarandë dhe bashkia, ka ndërmend që krahas atyre muzeve të tjera, si që është galeri artë e tjere, t'ju rekomandoj edhe vizita në këtë muzeu.